t'japim një shpjegim të gjithë kësaj. Jo, unë nuk shpjegoj, sepse Biblia në tregon shumë qartë, para ne jetojmë në një botë shpirtërore, që do të thotë njerëzve ju shfaqen engjëjt e Perëndis ose demonët. Kur engjëjt e Zotit ju shfaqen njerëzve, vinë me një mesazh qiellor dhe një arsye e cila përse Perëndia e ka dërguar engjëjt. Në qoftë se nuk ka një mesazh nga Perëndia nga engjëjt të cilët shfaqen, çdo shfaqje tjetër është demonike, nuk ka lidhje me Perëndin. Pra, oltës janë shfaqur demonët? Absolutisht po. Dhe ajo që unë dua të them është që në qoftë se një njeri vdes, në momentin që ky person vdes, nuk ka më komunikim me këtë botë. Do më thonë, asë një mundësi, sepse ka njerës të cilët mashtrohen duke të në shpirti njerët rrinë 20 ditë në përshpi. Jo, në momentin që shpirti e len trupin, ai njeri shkon për para fronit Perëndis dhe Perëndia përcakton ku është përjetësia këti personit. Që do të thotë, shpirti njerët dhe në atmosfera në cilët. Olta thotë që beson në Zotë.